Okej, ja ju po largojnë, po largojnë, po largojnë. Okej, u bën polica çuna, u bën polica. Kape qenin. Sot ne kena me lujt GTA 5. Në GTA 5 ne do rikthena përsëri me ato misionet e bukura që edhe ju e kanë pëlqyer po edhe mua. Mos harroni të bëni sa më shumë like, subscribe, follow mu në Instagram. Edhe këtë video të myteni me like, çojeni mbi 600 like që të vi me episodin tjetër me GTA 5 duke bërë misione ose parkour ose face to face. Prandaj keni vetëm dorë, bëni like edhe voilà. Edhe vazhdojmë tani me misionin që do bëjmë ne këtu. Se shpo shikoni që unë tani jemi këtu të këto misionet e GTA-s që janë tepër tepër të bukra edhe jemi nuk e di se që janë duke kërkuar këta, po unë do e bëj skip misionin komplet. Edhe tani jena bërë polica. Jo, jena këshu polica të quen, nuk e di. Si treqin quen këta më vla. Polica të kafshve, kuptoni? Ja, diçka tilë quen këta. Po, polic kafshësh, këtë më thënë që kundra atyre që dalin në gjuhë ti. Janë të bë mua bet ta gamurët. Atëherë, oj mos miku ajo fjalia, mos duke vura re. Mos miku fjalia çuna, po nuk e kena duket se që nga kshu këta, duket se që nga mashtruesa. Mo duket, nuk e dia është e vërtet apo jo. Por këtu thuhet që që kanë mashtrues. Opa prit. Opa, ja futa kësaj shtyllës me kokun. Nice, shofer jam. Jalla shofer, jalla, ku je tu shkue? Okej, shkuam këtu në. Hajde, tani duhet futemi këtu brejna ne. Kështu po thot kjo. Shpresoj mos bëjnë i budallik të gamorët. Okej, u futem ne këtu nga rruga tani, o vla. Ku jam tu shku? Qa ke ti shëshever, gamor? Me birë në dorë. Hajde, do një bilardo, hajde, bilardo. Hajde, mos e fut qogu në. Okej, ja jo, po largojnë, po largojnë, po largojnë. Ec. Okej, u bën polica çuna, u bën polica. Kape qenin. O lales, po merr kthes kjo makinë vëlla. Çfarë është kjo makinë kodi kështu? Jepi. Ec, kape më qenë tu. Hajde këtu, hajde. Ku po shkoti? Ku po shko? Ku po shkoti? Oj, no, ne ma izet. Jepi. Opa, e mora karrikën me vete. Ku po shkoti më? O, na bëni me gish mesi. Ku ja bëmi me gish mesi ti, gamoj. O, çfarë ndodhi këtu më vëlla? Qa është tu nëzë mërë, wow, ma e izet. Fluturoj makina, u. Jena në suku, jena në ato shkretë tjera, ta arabis, tu fluturoj me makina. Ku është tu shku kuj, më vla? Nga është kjo rrugë shumë, më. Epi, epi. Ne, djenë. What? Opa, ja futa pëmës, makinës, më vla. Pëmë duk mua jo, hajde, hajde. Jepi, o, is that? Qa nëllë, aaa! Pëpëpëpëpëpë, maje, jepi. Aja, ma, s'ka fuqi gjithë kjo rangale me zjecën, ajo. Makina vjetër, nësë sakatoj shpicin, sakatoj shpicinin, prapja futa këtë. Jepi. Esre! Lele, kur su pëzoj t'i kapun këta, ma? Hajde, t'kap me hajde. Tu, vrapu, op! A supozohet me ja qa goma në këtyre. Ja futa me teaser. Duart lart! Këtë që nga në tapo vla. Hy. Hajde se i kapëm, ja futa teaser kokës lani. Qa kere drejq? Ha, të erdën drute. Ha, u përmend mreti. Nuk ka pi më rakia, nuk do pish më rakia. Ku po shkon më vla? Qa shtu bo kima? Ku po shkoti? A, po futën mrena, okej, hajde, futu mrena, palosu, dur t'lert, apo jo, prit, po, i arrestum, po, ka drejt. Zemra, du t'marru makinën e policisë, u. Qa do e marrë kjue? A, unë do t'marrë këtë rangallën i bia, e, t'kej që mle me rangallëm, uj, du kitarët e veta. Ola, amigo, meksikan që nga këta. A, mos, esën kjo? Demokraci for king and the, what? Për mbretin dhe shtetin, thosht të aty. Okej. Okej. Qa, ku du i lëm në këto, vla? A, mo, hec, o, vla. A qa duhet ndjek këta gamorët unë tani se si jesin këta? A më zemra, zdini mi dhe makinës ju, bur, gjeni në i rrugo, pla, ja ku ishte rruga këtu mrapa, pse po i japim këshu në? Okej, më duke se e bom ne këtë misionin, edhe e bom misionin quna, misionin e parë, sepse do bëjmë e misionin tjetër. Okej, quna, tani ne jemi Franklini quna, edhe kena me bom misionin e Franklini tani, tani nuk e di se qa do bëjmë ne këtu, mos e shikoni makinën. Mos e shikoni makinën sepse makina është në gjendje shumë të mirë. Thjesht e kena modifikuar ne, kupton që është në atë lloj gjendje. Okej? Okej. Është duke folur me mamën e vet Franklinit tani, është i thonë mama vet hajde te shtëpia se ke lënë
pjatën me fasule pa ngrënë. Franklini është u i thonë jo se do ai suflaqe me çunat. Jan duke u zënë që të dy së bashku, jo suflaqe, jo fasule. E kur vjen puna tani, edhe mami i tha shko të shtëpia Tezës edhe hanë i ku dëgjon. Po vetëm se Tezja pas ka mbyll derën me çelës o vlla. Edhe duhet me gjetë një aktor thotë kjo. Okej. Okej, duhet me gjetë një aktor. Hajde ikim gjejmë aktorin tani çuna. Hajde aktoru, ku je aktori? Vido da se pan... You can knock out the actor to get his... Oh my god, duhet mi mar ne... Asim... Ah, duhet me arraf me grushton këtë gamojnë. Hajde këtu, hajde. Ku ti bone shpar lafe ti, eh? Të të marri qik roba të ndë, eh? Gamër. Sa ta tregoj unë ty, post mora veni në punë. Hajde këtu, hajde. Mëllë dhe, a mëllim dherë në bashkë, a bashkë, hop. Edhe. Si zë dëtrinë, të kolariso, ja, a jam si dhëndër këtu ollë. Vedëm së të jam mund këtu, për s'ka e gjë, shive, Franklini si dhëndër. Ja, ka lezet pra, si ka marjerë. Me papion. Jepi Franco. A, se do lujmë, do jena aktorat a një quna, do bëjna aktorat më dhejnë. Për tecim a bashkë, a bashkë, mos bëjmë, ose hec më zemë, se jena me nëzitim. Hec më vla futun më njën. Bravo. Jepi. Pip, hape rrugën, polici, piskaka. Shive, e kapa i femër. Rini ju. Hape rrugën dhe me gamor, qa ke që gjun. Po ti zemra, që dhe mes rrugës. E ce, na kapi shteti. Opa, na usullin nga mrapa. Opa, që pati më nga që u. Prito vla, që do ti, që do, ha? Iku, vdish kë. Qa do ti tjetër, ja? Ta qaj gomën unë ty gamër? Low security, në qas më zdemra hum të security në, po pse qa ka kjoj që esën si invalidë si makinë o vlo? Uj, o lale, a mduket mu, apo... është makinë këshu kjo, patatikin është. Makinë të lodrët, prita vla. Hajde, a unë bëm security në, i vram gjithë në këta gamërat. E, ha, lodrë shakotën. Ka me vrita bur futja plumë balit aty. O, i zet, pse e së në shqiepi me kjo makino, vla? Lale, si jam të e prek fare me marrë këthes makinës, shiv, makina e së në vetë. What the hell? Press. What the hell? E fluturova. Wow, okej, haha, nice. Se dija u që e bënde këtë loj gjëja kjo makinë e bukur. U sa bukur ka fluturu, goca uj. Ta bukur, o plak. Kështu duhen? Të fluturoj njerës nga makina. O zëmra, do futesh në makina të fluturoj më. E s'na e vari fare, që në vari. Hape rrugën, o gamur, hape. Hape se po kalom rejti. Hape se po kalom rejti. Kapim në i fëmër tjetër të fluturojmë nga tavani. Hape rrugën. O zëmra, si shumë makina në këtu rrugë, o vla. Pse ka kaj shumë? Avash, okej, avash. Shumë bukur. Hajde, jebi të një. Lale, këto makina të tecin në semafor të kushë, po isho me semafor të kushë, merdhëm 5 makina rrjesh përsej. Nuk e di, po këto e kam fajnë, prapë se prapë. Shive. Kaluam, e gjithë qeve. Po kjo mrejti, qëtë? Ava, shko, tu, op, ma i zëtë, se po kalu Leo. Op, preje majtas, op, të johon kësha zemrën, bravo, këshu ka lezet, up, shteti, kaloj me shile, që bone shteti, mjesti ja kalove, mësë shiko makinën, bravo. U, që do reguloj makinën i tani, e ca ty jake. Do reguloj më dumdumin ton të dashur, 24 orë hapur, thot këtu, gjinjen. Hajde, këtu tani, do reguloj makinën dhe e bëjmë jetha funit, dhe i venosim, po këtë shka më vlo, ikër gamorani, ikë, skip, oke, u bo skip. Qaj, marrë në i kokër leku në, mision paset, marrë në i leke. Hajde këtu ti. Ku për shkoti? Dili qik për jashtë. Bravo, hajde. Dali me heci me lezet. Jepilo, ata buz. Ta marrë lali këtë ata buzin e. Da marrë unë këtë ata buzin. Ma jep mu këtë ata buzin. Dili për jashtë, tonë këshin qëndë. Dili, hët. Bravo, është më i shpejt ata buzin. U shteti, o dak. U shteti. Qo nodi? O lale, një autobus vodha mërë, bur nuk vodha bankën. Nëzija jetën, autobusin vodha. Pyto vlaj, marrë do të Lesterin tani, ku e kam Lesterin? Lester! Hajde Lester, ose të dua unë të.
Ore, do bëj gjërë me autobuzun, o Lester, taksirat ma hiqë këtë policinë që jeni. Qa ke, ma, bërë se autobuzin, vodha, bërë, du të punoj. Këtej ka munges për shoferi autobuzë, është këtej s'na lini me punu. O Lester, o, ish, na e fit, na e mylli Lester, jas... Na, nuk na e vari farë. Qa le geni, Lester. Ajde, durës, durës! Haide, Tiron, Tiron, haide, për kush është për Tiron? O goca, haide, je për Tiron goce. Haide për Tiron, haide. Haide, haide. Haide hyp me njërin për Tiron. Haide, haide, se jemi me escort, na hapin rrugën këta, pa më rek. A më të hypëshe? Wow! A më mapa, atë thash më zgjuj më bërë se më tre me klientë të bërë, a më se do bëja durës Tiron në bërë, a? A më më, do bëja durës, durës, haide. A më bërë. Haide për Tiron, o cuni, haide për Tiron, o cuni, a më bërë shifë autobuzi bosh. Jo më qenë një person mrena, po këtë që të shumë. Ska jo, letë rria të i mrena, letë ngrofët. Hajde, hajde për durës, durës, hajde. A cuni, ama lene motorin të një, pa hajde për durës. Durësi, durësi. Hajde për Tiron pajten, hajde. Ku të gjohëm, për Kosovë, hajde. Për Kosovë, në ziva janë. Hajde për Kosovë, hajde, i për Kosovë, për Kosovë, hajde. Ama ma Prizren, ku të gjohëm, ku me qu, Prizren, Prishtin, Mitrovic, ku do një me shku? Ja, si oni s'po dash ka vla. I ka burë, këtë që e vola këtë autobuzin. Mirë, me qënë se e vola kotë unë këtë autobuzin quna. Me qënë se e vola kotë, ani... është gjënof mos me i bo një ambra kada ambra. O, më shkeli gamori. Më nëziu jetën. Për i t'la, le t'largohem unë një cikë se ka këshu këtu fishek zjarë. Edhe me qënë se po vjetë vitiri quna, ambra kada ambra. Sa bugur, o, dak. Ka i gjemot bugur, qa do ky mo vla, qa do. Qa do mërë bërë, qa do. Iku një. Qa do di tjetëri, ha? Opa, shpërteu prapi. Iku kjo, ku shka tjetër më abet? A që iku kohë ka këtit, e uli do më thërë. A ti tjetër, qa do? Po ti tjetër, qa do? Op, më vran! Mos! Mos vdisha! Mos mërë burë, mos. Mos mërë burë, që shofer autobuzis më late, si me vran njës më late, që e një këshu polica më burë, policat korruptum, s'keni tërp, s'keni. Okej, kështë edhe video, në që se do një përsëri vitet të tila me GTA 5, mos të rëmë e bërë një sa më shumë like, subscribe, follow mua në Instagram, edhe që vëna video tjetër, bye bye!